Malësia e madhe me bukuritë e saj të shumta natyrore, dihet që malet i ka pikën e fort dhe që tërheqin më së shumti turistat. Por këtë vit dhe si pasojë një menaxhimi të mirë që po bëhet nga hotelet dhe bizneset dhe fal investimeve në infrastrukturë, edhe zona liçenore po merr një vëmendje të veçantë. Unë mendoj që ka pikat preferume, po t'ja fillojmë tek pjesa e liçenit Arsyri Sheganit. Që është edhe për shqiptarët dhe për tujt, është agroturizm hysaj, po edhe këy në zonën e Lisenit, njëkosisht edhe kampingu, lajke Shkodra, si tush të tre këto pika janë shumë preferume përsej për këtë vis Lisenore, kuptohet që përbanojë zonës ka dhe pika tjera, dhe më thonë që kanë sërizitetin duhun, po në përflasë për shërbim madhor, sepse kuptohet që ka dhe lokale apo ambjente tjera që janë më të vogla, por që nuk e kanë fuqin sa që kanë këto agroturizme që unë po flasë. Njëkosisht Razma dihet që është një pikë turistike e njohur dhe kuptohet që edhe shërbimi edhe cilësia edhe menaxhimi i përnarve të ndryshëm të hoteleve që janë, ashtë cilësor. Realisht ka marrë dhe boga një hov në disa nërtime që janë shumë cilësore dhe ka një shërbim shumë cilësor dhe në realitet ashtë për ta vlerësua gjdo person që shërben me përkushtim por edhe me cilësin e duhun, sepse në përmes e saj jo thjesht përfitonaj, po përfitojnë që gjithë. Pra edhe territori i Malësisë Madhe, edhe Shkodra, sepse në fund fundit gjdo livizje ashtë financë, ka efektet e veta financiare, jo vetëm thjesht të hoteli apo të bytina se ku mund të rinë një grup i malë turistash apo qoftë dhe i vogël. Por përveç liçenit të preferuarat e turistëve dhe shqiptarve që vinë për të pushuar këtu mbeten Lëpusha, Këlmendi, Tamara, Boga, Razma dhe Vërmoshi.